Mes të dashur, përshëndetje. Të shtunë në Elit Zone, Rusta ndër të parët që nisi repi në Kosovë. Jëm një pi të parëm. Pse nuk e vazhdoj karjerën si MC? Beneve sot është Agnesa Vutaj. A është në lidhje Agnesa Vutaj? Për qizit jam po. A bënë seks gjëdet shkëm? A? Jo. A ka problem me eksin e të dashurit Shkenda? Të shtunën në ora 18, Elit Zone me Elita Rudin.